Ministria e Brendshme ka konfirmuar për Birn se ka nisur të punojë për formularët e vedeklarimit për policinë që përfshin një pyetje në lidhje me përdorimin e aplikacioneve të mesazheve të koduara ose të sigurta Sky dhe EncroChat. Kjo erdhi pasi disa operacione zbuluan se oficer të lartë të policisë kishin përdorur këto aplikacione të koduara dhe kishin komunikuar nëpërmjet tyre me grupet e krimit organizuar. Për të folur për këtë çështje, ishte eksperti i sigurisë Fation Softa. Këto vedeklarime kanë qenë dhe vazhdojnë të jenë sepse ka nga ato që quhen autovlerësim kalimtar, autovlerësim periodik, ku këtu futen të gjitha, kontrolli i figurës i punonjësve, vlerësimi për pasuritë, vlerësimi për profesionin e tyre dhe sigurisht mund të kishin shtuar edhe një pik. A jeni përdorues të lëndëve narkotike? Dhe mund ta kishin mbyllur atë ciklin e vedeklarimeve të bëra nga punonjësit e policisë, por a është kjo gjithçka? Absolutisht jo. Është ngritur një agjenci e mbikëqyrjes policore, e cila do të jetë kundër zbulim, le të themi, për gjitha rastet e abuzimeve të punonjësve të saj, aktivitetet që ata kryejnë dhe të gjitha, dhe ka një sër metodash të cilat janë të bazuara në ligj, që kjo agjenci duhet i mbikëqyr, pra mos të presim vetëm nga autodeklarimi. Ja, do të bëhet dhe autodeklarimi, do të kemi refuzime apo pranime. Njeriu mund të refuzojë dhe i sikletosur se vedeklarimi do të thotë fajsi. Megjithatë, presim nga ato që janë aplikacione, dokumenta të ardhura nga Franca, zbardhja e tyre, dhe nëse janë të kapur në këto komunikime, sigurisht SPA ka filluar hetimin dhe do të ketë hetim për gjithë ata persona, qoftë edhe në nivelet e larta të përfshira, sepse nuk mjafton vetëm komunikimi, por kërkon që t'i zbardh këto dhe t'i ndërlidh informacionet që vijnë nga agjencitë e vendeve partnere. Por vetëm nga këto agjenci partnere kemi informacione? A kemi ne nga agjencitë e brendshme? Ne kemi shërbimin informativ, vetë agjencia e mbikëqyrjes policore dhe strukturat të tjera, të cilat bazuar në ligj, merren me kontrollin e territorit dhe sigurisht merren edhe me pasurtinë e figurës së këtyre punonjësve. Dhe kjo nuk mund të jetë vetëm autodeklarata, kjo do të jetë një plotësim. Do të plotësohen ato dosje dhe do shikoni që do të kthehemi prapë në normalitet dhe patjetër do të presim me syt nga SPAK se çfarë informacione ka SPAK-u dhe agjencitë të tjera që mund të nxjerrin grupe apo individ. Këtu nuk është i përfshirë vetëm një punonjës policie, por janë të përfshirë edhe prokuror, janë të përfshirë biznesmen strategjik, janë të përfshirë grupe kriminale. Pra, si do të jetë nëse këto informacione nuk vijnë nga një burim i caktuar, dhe nëse këta nuk do të thirren, si do t'i zbulojmë këta që i themi grupe, sepse këto nuk janë aktivitete të një punonjësi policie, por janë bashkëpunime të këtyre punonjësve me këta persona, tha Softa. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik.